Qababaje, mashallah, thonë, mashallah, me jetë, mashallah. Shumë faleminderit. Qababaje jam. Je nga këta babalarët që shtrihesh në për tokë duke lujt, apo pa. Je... Po, pa, se vjen dyshim këta. Po... Diskutohet. Po. Kam një raport shumë të mirë me gocën. Kush kujdeset pak më shumë? Kush rri më shumë orë me gocën? Ne kemi bërë një lloj marrëveshjeje me njëri tjetrin, unë dhe i me shoqja e ndajmë kohën. Përgjithsisht, për shembull, të shtunën e mbajun. Gjatë gjithë kohës. Po thuaj se nusja del her pas nusja, si është kjo. Do i duke ju bërë shumë qefi që po i them nusja. Nusja koma. Nga që ka punë edhe e mbajun të shtunën. Ndërkohë që gjatë javës ajo është në çerdhe, ne shkojmë e marrim. Po e ndajmë, nuk mund. Pas ditët. Pas ditët i kemi të përbashkëta. Përbashkëta. Un kam hequr Rudin kam hequr dorë nga shumë gjëra për ti më bi. Kam hequr dorë nga daljet pas dite, kam hequr dorë shumë nga këto eventet që me thënë të drejtën kanë filluar njerëzit të më mbajnë natë sepse më ftojnë dhe nuk ju shkoj. Pa. Kam hequr kam përveruar vetë ta bëj këtë gjë. Po nga eventet në fakt po është vërtet këtë kam bërë dhe unë. E çofin kështu shtremt. Çofin te po pra ti filluan edhe të më thamë ti më shkruanin mua. Po na bën. Po pra ti po. Mos thënë ndaj fjalë. Po na bën shumë gazra. Se po jo më nuk ka lidhje. S'ka lidhje. Është një gjë që ti e zgjedh. Unë dua ta shijoj, tani është fillimi. Unë duhet të jem prezent në jetën e ti me bie.